Lutje pas namazit të pasdites, ikindis. Faljen e mëkateve ja kërkoj vetëm Allahut, përveç të cilit nuk ka zot tjetër. Ai është i gjalli, i përjetshmi, i gjithëmshirshmi, mëshirploti. Zotëruesi të madhështisë e nderimit, i lutem të pranoj pendimin tim, pendimin e një robi të vogël, të nënshtruar, të munduar, të mjeruar, të përulur, punëtor me mëditje, i cili nuk ka fuqi të sill vetes as ndonjë dobi e as të shkaktoj ndonjë dëm, nuk ka fuqi as të vdes e as të jap jetë e as të ringjall pas vdekjes. O Zoti im, me ty kërkoj mbrojtje prej shpirtit të pangopshëm, prej zemrës që nuk nënshtrohet, prej diturisë padobishme, prej namazit që nuk ngjitet lartë dhe prej lutjes që nuk dëgjohet. O Zoti im, ty të kërkoj lehtësim pas vështirësis, largim të pësimit dhe mirëqenie pas shtrëngesës. O Zoti im, çdo mirësi që kemi është vetëm prej Teje, nuk ka Zot tjetër përveç Teje, vetëm ty të kërkoj faljen e mëkateve dhe vetëm para Teje pendohem.